Unë mendoj që ky diskutim është pa vlerë. Është përzgjatur dhe të humbur kohën e komisionit për të shqyrtuar çështjet për të cilët jemi mbledh. Pse e them këtë? Ne si opozit kemi kërkuar hetimin e një çështje të caktuar që ka të bëjë me dy kontrata të hartuara, të miratuara, të zbatuara nga qeveria e majt pas vitit 2013 kur ka ardhur qeverisja. Dhe të fillosh të kërkosh para kësaj periudhe është ta futësh punën e komisionit në qërsokak. Së dyti, nëse ju jeni të interesuar për të hetuar për këtë çështje, keni të gjithë drejtën e Perëndisë ta hetoni. Ngrini komisionin hetimor, ne ju japim fjalën që do ta votojmë ngritjen e këtij komisioni dhe hetoni çfarë të doni në lidhje me këtë kontratë. Por ne objektin e kemi dy kontratat e vitit 2014 e këtej. Kështu që ta ngatrosh me një çështje tjetër s'është korrekte. Së treti, edhe nga ana teknike nuk ka asnjë lidhje çështja për cilët flisni ju me koncesionet, me koncesionin e sterilizimit. Pse? Ky është një investim që ka bërë shteti për të ndërtuar një implant për të sterilizuar shteti vet pajisjet që përdoren në mjekësi. Rasti i cilit duam të hetojmë ne është kontratë koncesionare që këtë shërbim shteti ja ka dhënë privatit dhe duam të shikojmë se si është administruar. Dhe së fundi, përplasje të tilla ka pasur edhe më përpara. Në asnjë rast nuk ka qenë pjesë e vetëm një komisioni hetimor. Janë ngritur dy komisione, po cilë rastin e Çezit. Ne kërkuam ngritjen e komisionit për rishtetëzimin e Çezit. Majoranca ju kërkuat që të hetonit Çezin edhe kontratën ku Çezi u privatizua, apo kompania shtetërore energjisë u privatizua nga ana çekëve. E drejta juaj, u ngrit komisioni hetimor dhe hetoi për këtë. Tani të bashkojmë dy gjëra që nuk bashkohen, më duket strategji për ta shtyrë në kalendat greke punën e këtij komisioni. Sa kohë që ka një vendim të kuvendit që e përcakton qartë që janë këto dy kontrata, cilat kanë kufin kohor, kanë aktivitet përcaktuar, s'ka pse përzihemi ne me gjëra të tjera. Ja këtu i kemi edhe juristët e kuvendit, na thonë në cilin rast ka ndodhur që të përzihen mollët me qepët. Shqyrë që ullëm sot edhe i mbyllëm një pjesën dërmuese të problemeve, mos ngelemi te kjo sepse duket se s'kemi bërë asgjë pastaj, dy hymi debati që është debat pa krye. Zoti Koç. Faleminderit zonja kryetare. Së pari e përshëndes mënyrën e procedimit në mbledhjen e sotme, duket që i kemi hyrë një aktiviteti normal përtej zakonit politik të retorikave që shpeshherë duket sikur ne i bëjmë moral njëri tjetrit. Së dyti, lidhur me çështjen që po diskutojmë, pra dhe çështja pak a shumë që ka mbetur pa konsensus, mendoj që përcaktimi i komisionit ka dy pasoja. E para ka lidhje me thelbin e hetimit tonë. Pra, duhet ta shqyrtojmë çështjen nga rrënjët, apo t'i lëmë rrënjët, burimin dhe pastaj të kalojmë në një fazë tjetër, duke në një farë mënyrë kompromentuar hetimin si një çështje që apo si një proces që kërkon më shumë të ndëshkoj atë që ka marrë vendimin për koncesionin ose ata që kanë marrë koncesionin sesa thelbin e çështjes, pra peshën apo justifikimin ose mos justifikimin e një koncesioni në këto dy fusha për cilët edhe ne jemi ngarkuar nga parlamenti.
Pasoja e dytë ka të bëjë me numrin edhe me emrat e dëshmitarëve. Kështu që unë mendoj që ne si grupi majorancës të qëndrojmë për caktimin ton për ta shqyrtuar çështjen nga rrënjët. Faleminderit. Faleminderit, po zoti Mziu. Faleminderit, kryetare.